Queen YouTubera, Queen Gamera, mi start në Gamecast TV, unë jam Meci, qërë një smundin me gjohë se Kristianus, ju ka rritë mjekra, edhe është të e rritë edhe ma shumë, ma të madhe të e bo, si që shë kini pa në titull, dona me provu që atë kërë ekstra, du me thonë, nuk e bën replace, asë një kërë vetë e kanë baru, vetë e kanë modifiku, kërë është te për i mirë, e kom testu une, po më dojnë veç një vend, te për është i mirë, është asi me guma të mlaja, si që shë kini pa në foto, i kom bas, edhe të përpara i kod vogla, edhe si të përprek pak gazin, nuk ka normale që shoto e ngre, ona, nuk pelen një vend, që ku e kena këtu garajën e Kristianus, këtu e kena Audin, këtu e kena Tenis Engine full blind, e kena Lamborghinin, e kena X6-in, Bugatin, Golf Nishin, që kë zishë pa temin, është keri i gëtos, e kena edhe Porsche-n, kena edhe dy motora, mundem i bo ad edhe do kere, që na pëlqen që tu në këtë garaj, se mundem e hi këtë garaj, edhe mi jeb gaz, sa dojmë, nuk mundem e dalë pishtujt, du me thonë këtu vesh e mbet, du me thonë ku shko, Cristiano u mbet këtu, me shto kere nuk mundet me dalë jashtë. Po, normal se mundem me dalë jashtë, po, na që tash, ku dona me testu atë kjerë abnormal të shpejt qërë gofnishin ku i kena lo që kështë. Dona me testu një vend ku i testojmë krejt kere, ku në pëlqen se në munis pia tyt që kuku. Me i zbank. A e po atë veç të? A e kini pas që sa po ndodhi një aksidenti që ditëshëm. Qëta është dona me bo që atë kjerë, bëj i kanë save-et edhe qepu i kom rruj, turbo e kom bo se shumë turbo. Veç këshyre një qëtë kjerë. Po dalim njere edhe pe këshyri me detaje, kështu në first person a Kristiano që apo thu ti. A ta këshyri ma jo, që qërë një tonë këto guma, sa të forda, qërë një nëllë pishkun, Pirelli, nuk mund të një me besu se si ti prekni gazin kjo kjerë qartët në vend, ta shkena me bo edhe pak shlajt pak tona. Shumë kje qërë ja gumët për para, a mund dhe me hypë kështu të hecë, a mund me hypë direkt në ta, po valla, pak ty mund dhe me hypë në ta. Edhe po i për këqyri më rënda që shështë, edhe qërë e tonë kjo motor, e kjo motor nuk o normal, qërë një po në bas, qërë një, 8 klipa. Kuku. Kjo kjerë u qartë, veç këqyri një. Së mundet më nisë. Së mundet më nisë, ndryshe. Pak ma këtona, ta nëzojmë rumbullakin mirë. Kuh. Para më dojë edhe me fruj boost aftë të rëmë, kuh më rëdojë. Nuk ndalet, kuh kërë nuk ndalet. Oshtë kërë abnormal. Që të qahek më nisej. Adi tash po bim poshtë edhe e testojmë normal. Ku do në më rëhë kështë? Që ku e në ra, ej. A mundë me dalë pishtuj që ku e në ra. Pse bashkë tu, ra? Pse bashkë tu? Unë e qesë me boost këta, jash. Që ku e qita, ku e shtina, kjerin. E, që ka u bukë shtu mra u qarta? A e ka edhe këto në asë, se pas në ndu me engine, hiq. A të shkujmë shkallave. Që veç që shku bën shlajf a kjo kjerë e. Qërë. Që qëto në gjyrat, që shto që shikos. Kretë në gjyra gjyrë ku po këqyrë pineltit. Po ndryshohet. Krom i paska. Po bëhet kretë ndryshë në si u pelqen. Dhe loma jam e në bas. E re. Prekin i like-in. Edhe pe testojnë këtë kjerë tash. Kuku. Definitivisht kush ka qef drift, kush ka qef me gra këtë kjerë, ku për drifta është baba, dhe i sash nuk më ka ra, ku edhe rëshet, më rëshit, së mund është mi, qëra,
Nuk mundesh që është dënë ti me gra qëta. Jepi që është dush aj, që është të qesë që është shkon. Prit, dëna me provu me njës, ka dalë, prit. Hajde. Ka dalë, me që. Pa shloj, pa. Që është të që, veç pak preke. Qa, ashtu. Qa, ashtu zemrë. Po qësë, qa që kam bo këtë spoilerën bas të madhë, se nuk po shiet rruga, po duhet me mbajt që shtu qaq analogin, e nisem edhe pa, pa shlajfa, ha? Bra, u nis pa shlajfa. Ku, qëvar sendi? Ku, qa po hefka e, shumë po hefka mirë, po zërë me gra se kështu po më duhet me mbajt analogin të poshte për me mbajt kamerën kështu, e po abit në atëna në gjestik. Këja u di, atëm të asë i gjomin. Qa, qa. Qërën e qërën e qëfar drift të vëbëne, qa. Veç pak me bu me prejk pullën këj qartët, Cristiano Ronaldo aty, mranda, krejt, testime kjereve u knaq. Ti jepim pak busë sa me dritu, mus mu qartët, tash këm të mbaj, tash. Për me... Për kthesa, e kini po edhe vetë ko ka zhnje. Qa qërë, une pa marë parasysh, në cidhën unë për dritajaj, po shkon që shtu. Qa shtu. Fryve si kur raket, Bob. Qa shtu që. Ku e na hi? Ku e nëi? Që tash bandera e? Ku, qëshi kom gra që tash si prof? Këti kena gra ekstra kështu. Këj kjeri nuk o normal. Këj nuk o normal edhe qëshi jepa. Që aty qësh po ta fat me i atona në pra to vushtica pa pas as... Asë një grithje, qërë është ashtu në shina, s'ka shonë. Se po këthejet. Ku? Këta mos me provu heq në përkodra, se kështë mund më gjithë, s'mund të munis. E lemo... Drejtë, kërë është rruga, s'mund të munis, e lemo në kodra të nejte. Ata frymë që është dipu 500 orë. Oh! Po du me mdojnë për shineve. Që është me cije, nuk jem normal, asë shvare që kem të grosht ashtë. Mo, banderin! Mo, kuku, mo, mo. E, une që shpo pështoj. Zdija zret, ooo, tash! Ku jom hi e, jom hi, te banderin. Ku më shkoj që e kjerej. A, pat ku jom hi e, që tonë e mi. Ka banderi aty. Ku, edhe ma në fund dull kjoj. Ronaldo, a Ronaldo atë ka pëllqy këtë testi këti kjerit. Ajde. Ku, nuk o normal, veç kështë një drift kështë, qërë. Unë është. Ku po ndelë bre vla që është po mbushen këto kjerit. Ku muj me shku une, që të që po shkojmë dika shpejt për testoj vla. Kështu. Të bo drift. Pse mos me bo drift që të që? Që shtash këtu s'ka kjerit. Edhe mundë me testu. Tash e këthejmë nga kështu. Qane që është këthejt. E tash mundë me testu mirë. Të në me shku krejtë kështu. Deri atje drift krejtë kështu. Ku. Kjo është maqin ej. Kjo nuk o normal ej. Nuk mundën me besu që është pëmeronën a. Që së ka ndalit ej, pasha zotën, beson një se sim të e prej kosnicën, a veç gazin. Nuk kjo më të janë da gazit, a. Ku... Kjo është diqka ekstra. Që është do në me përvundu që ta shtu? Bravo. Qa kjo raket,
Qërëni, kjo është diçka që më ka pëlqy deri tash për me pas fan me na i kerë, kështu që së ka mundu me dalë. Ma e vla se i kem na boostin edhe e hajnë qëto vende, rruju t'i ujkë që a kesh t'u mësë për shkeli a dhejlë për edhe njëra për testojmë kështu full gaz këtu në aeroport. 538 orë, a do të po parkëcimi, a do të po atë ku mo! Në trafik, mirë dita, a u ljot ku që shko me t'marë tash me veti me buste i hajde me bust për të frim kuk që i bonem njeri ku je? Një 20 salta nashtë e kiboti këtu desh njeri që kjo është kjeri që po më pëlqen ku shko qef drift normal ku qërë që shu këthi dhe të shkru në aty ku shko qef me bo drift unë gjithë kom pas qef edhe motorin kështu kërë graj njetë reale mas pari pa e nis me shlajf edhe kjeri normal që është i fort jo dizela po benzinca na i njo që është i fort pa e këthi na i herë kështu selo, nëse i punon në dhe rusë, shumë mirë, pa ja ka u gumat. Ku pohim, kjo kërë, një mbe, pohe ka gjithë ka e. Ku. Qa, shtu këtë, që kjo apo ta, këta e mërë, që. Po. A di pëse është mirë këtu se asë nuk prishet kjeri, asë unë s'muj me dekje dhe veç full chill është, a? Në përqëtë rrugica. Mërshit përshet edhe në asfalt e lemo që tu në përzovë. Që o kjo, elefanta me njyra. Alo e në këtu elefanta, para më do një. Alo e kom që a këtë gëta me moca, full moca i kom që tu këtë gëta e. Këthau zemër. Që tash a njëse tash me këtë nësi ju ka pëlqy juve që kjo video edhe nësi ju ka pëlqy soba jam e bas duheni me prek like-in edhe nëse ju pëlqen juve me bo drift me që si kjere ju kësha propozu ku shko gëta me bo ku që ku pohin kjo kjer me bo nej mbojt me që të kjer që ku pohin bravo që gaj që ashtu bravo. Ka me kalu më kërkosh, Ronaldo këto. Fajmë deri që e një pjesë e këti qanelit, Ronaldo pak i ki vro vetën si gjithë, po shim vidë nashme. Ju përshëndes.